Nga lartësia duket si një objekt sportiv diku në Europë, ndonë se i ngjan atyre, ai është në një qytet të vogël të Kosovës. Si një ishull në Kaçanik është ngritur kompleksi i klubit Bazeli 2015. Hapësirat moderne janë ndërtuar për të stërvitur në fushat jashtë dhe brenda, po ashtu dhomat për shëndrim ditor, pishina dhe ambiente tjera relaksi, si në çdo akademi tjetër futbolli në Europë. Patin për të stërvitur këtu e kanë mbi 50 vajza të grup moshave deri në 17 vjeç dhe seniore të klubit Bazeli 2015. Klubi futbolistik Bazeli është një ndër klubet e cilë ka një infrastruktur të jashtëzakonisht mirë që ne ka mundësu ne të zhvillojmë të gjitha aktivitetet sportive. Falë donatorit dhe drejtorit gjenerat klubit Zotit Ahmet Shorës. Kushtet e mira në të cilat punoj këto vajza po kthehen në rezultate. Te ushat meta jemi kampion vjeçtor. Edhe shpesojmë që shpallim kampion në këtë sezon. Puna shkon mirë, edhe me vajzat jemi të kënaqur, edhe vajzat me ne, po plan parë është edukimi i vajzave. Me kushtet e krijuara dhe mundësinë që ta shfaqin talentin e tyre, janë krenare futbollistët e reja. Klubi Bazelit ka shumë veçanti, po ma shumë e kisha cekë se kanë disiplinën shumë nivel të lartë. Dhe me thonë qikat janë shumë të respektushme si për trenerat, si për bashkëritorët. Jam e kënaqur me angazhimin dhe punën e këtyre që ku morë diri tash dhe që ku mbohet diri më sot, që punën e këtyre jam përfaqësues i Kosovës 19. Bashkë me shoqet e klubit e kena synime që me mri majat e suksesit tonë, si ekip dhe si familje, pa ashtu edhe si lejtare. Me organizimin që ka klubi Femrave Bazeli 2015, po synon që ta dominoj futbolin kosovar në një afat të shkurtë.